Por ne duhet të merrem pak me arsyen pse ndodhi kjo përplasje dhe pse këto manja reagojnë atë farë mënyre. Shumë e thjeshtë, sepse manja u kap duke gënjur duke mashtruar. Kanë me muaj që propagandojnë idenë një amnistie për njerëzit e thjeshtë dhe jo për qëllime politike dhe jo për qëllime, duke patur, duke mos patur si qëllim lirimin e të korruptuarve apo atyre të dënuarve nga GJKK-ja. Gënjyen aftas edhe në parlament, në për media, kudo, dhe pastaj zbulojnë pas disa javësh që spaku na sot që janë mbi 100 qytetarë të dënuar nga GJKK-ja për korrup dhe ose për korrupsion edhe për vepra të tjera penale që janë kanë përfituar nga amnistia. Tani e kuptoni se çfarë jo, do? Unë e kuptoj shumë mirë, thjesht po nuk e kuptoj një gjë. Ndjes se u ndërprerva thjesht për ta kuptuar dhe njerëzit thjesht. Ju si deputet atje të gjithë keni votuar amnistin. Tani si është e mundur që këta njerëz kanë dalë? Si është e mundur që kanë dalë njerëz? Ndjes, deputetët e votuan dhe e kanë parë projekt ligjin për amnistin. Tani si ka mundësi të gjithë njerëz dolën? Atë, sepse amnistia pa shikon të lirimin e tyre dhe përfitimin e tyre, ishte thjesht një gënjeshtër. E pare, unë nuk kam votuar, unë kam votuar kundër amnistisë. Që që t'jemi, të lutëm t'jemi të saftë, të dyshe, do bësha i pabështë shumë të serve, do kritikoja Ministrinë e Drejtësisë dhe pastaj unë do kisha vepruar ndryshe në momentin e votës. Shko, ajo që ishte rëndësishme dhe që unë do thashtë dhe në fjalimin që mbajta, fatkesisht mori dhe mëndjen reagimi i manjës, ne du të themi, du të shkojmë arsye pse është bërë kjo amnisti, nga lindi kjo nevoja, ka që urgjente për të bërë një amnisti që përfshiu ka i shumë gjithë qeverinë, gjithë majorancën. Nevoja vjen sepse ky është, ne jemi duke parë një përplasje shumë të fortë midis majorancës dhe drejtësisë, që akoma nuk ka dalë në sipërfaqe, që fshihet pas poshtë deklaratave intimiduese dhe qoja, unë si ajo e Veliaj që thot vete për të dhënë llogaritë spaku, sepse akuzohet për një nga vjedhjet më të mëdhaja që ka ndodhur ndonjëherë në Shqipëri, edhe i quan prokuror të spakut kolegë, apo thot që unë ju kam dhënë, e kam dimuar spakun, se i kam dhënë godinën, si kur e ka pronë të vetë godinën edhe i e ka falur spakut. Ani këto janë, në fakt, këto janë mesazhe të koduara mafioze, dhe tregojnë qartë që ka filluar një përplasje midis majorancës edhe drejtësisë. Po kjo është e pashmangshme, sepse ne mos harrojmë që jetojmë një nga vendet më të korruptuara në Europë, ose më i korruptuari në Europë, dhe më i varfër në Europë, në fakt, sepse shkaku i varfërisë është korrupsioni. Dhe nga ana tjetër, po kërkojmë të vendosim drejtësi. Dhe këto gjëra, një shtet i korruptuar, thellësisht i korruptuar, si thotë Departamenti Amerikan i Shtetit, dhe një drejtësi e pavarur, nuk mund të shkojmë bashkë. Mund të ketë drejtësi vetëm kur të ketë realisht një përplasje midis tyre dy pushteteve.